Nënë Biru gjetën pajet të kapur dorë për dore në Rënoja në Durrës. Forcat rumune kanë arritur të lokalizojnë trupat e tre personave që ishin në Rënoja në pallatin 6 katësh në lagje numër 18 në Durrës. Mësohet se në Rënoja janë gjetur një grua 47 vjeçe dhe një iri 22 vjeç, të cilët janë nënë birë. Forcat rumune që po kryejnë operacionin njoftuan se i kanë gjetur nënë birë të pajet të kapur dorë për dore në Rënoja. Personi i tretë që gjendej në Rënoja ishte nëna e piktores Dina Karanxha. Vajza e Dienës e sjela 8 vjeç shumëzor pa jetë nga ky pallat, ndërsa Diena 30 vjeç shumëzor gjallë nga Rënojat, por më pas ndroi jetë në spital. Në lagjen 18 pranë stadiumit në Durrës në një ndërtesë supozohet se edhe një person ka mbetur brenda Rënojave. Aty deri tani janë nxjerr 6 persona, ndërkohë ekipet po vazhdojnë të kërkojnë edhe për personin që thuhet se vazhdon të jetë brenda gërmadhave. Shefi i grupit parlamentar të Partisë Socialiste në Kuvendin e Shqipërisë, Tauland Balla, ka falendëruar ekipet rumune që, siç tha, i meritojnë falënderimet për çdo gjë që kanë bërë dhe po vazhdojnë ta bëjnë. Nga dyshimet që kanë dhe sigurisht nga çfarë është bizetuar, është edhe një zonjë e moshuar që mund të gjendet poshtë Rënojave dhe që trupat rumune në bashkëpunim me RNA do të vazhdojnë të punojnë dhe gjatë natës me shpresë të gjendet sa më shpejt. Dy persona që u gjetën ishin një nën 47 vjeçare dhe një djalë 22 vjeçar. Zgjati 12 orë gjithë procedura për t'i nxjerrë për shkak se nëna dhe djali ishin të përqafuar poshtë Rënojave. Kjo ishte dhe arsyeja pse u vonua nxjerrja e tyre, tha ai. Ekipi rumun u tha se në këtë zonë vëritet të punohet të paktën dhe 24 orë.